Shkodra ishte destinacioni i radhës pas Prishtinës, Tiranës dhe disa qyteteve të tjera, që shkrimtari i Primoshllaku të promovoi librin Një letërsi tjetër. Libri flet për fenomenin e disidencës në Shqipëri, për letërsinë që u krijua paralelisht asaj zyrtares brenda vargonjve të realizmit socialist, duke u ndalur tutje tek tre autor të veçantë, Zef Zorba, Lec Shllaku dhe Frederik Reshpja, të cilët Shllaku i ka analizuar e interpretuar përmes psikokritikës. Libri ka pas një qëllim shumë ambicios, sepse disa prej korifejve të letërsisë shqiptare, të realizmit socialist, në një përpjekje do thoja unë të dështume për t'i dalë zot asaj lloj letërsie, kanë arrit me u shpreh se ma mirë që u shkru një letërsi se sa të më shkruaj fare. Dhe unë i them, jo, nuk është ashtu, me librin, kuptohet, është shkru një letërsi e cila nuk është ashtu, po nuk është as heshtje. Na luse edhe që farë kushtesh anulluse për këtë arrit, ka qenë koha kur për cilën po flasin. Nga ana tjetër, unë kam pas një detyrim shumë të madhë, qytetar dhe kulturor, intelektual po deshet, që i them publikut shqiptar, i cili ka met tekneta e realizmit socialist. I them se ka pas njerë që kanë menu nërëshe, që kanë shkru të tërsoj. Libri ka karakter polemik, shkaku i parë dhe më kryesori është padyshim mungesa brimeve që vjen prej mungesës së interesit për këtë letërsi, pak autor janë marrë me të, pak e as pak. Themelisht ky punim synon në shpjegimin e shpirtit të epokës, të ndërprerjeve të traditës, por edhe të formave të reja që tradita gjeti për të mos u ndërprer. Kjo lloj përçasje na duket se ndryshon më mirë edhe veprat, edhe autorët, edhe epokën, edhe kohën, edhe klimën shpirtënore, artistike dhe njerëzore në vjetet e vështira të një diktature shtëpiake të pashoqe në anullimin dhe nihilizëm. Shkrimtarë studiues dashamirës të artit dhe letërsisë morën pjesë në promovimin e librit, i cili u bën në ambientet e qendrës synore Arka.